Të ndërruar mësues, të ndërruar ish normalist, të ndërruar miqë pjesëmarrës që jemi mbledhur këtu sot, në kalanë e Elbasanit. Më lejoni rreth parë t'ju uroj mirëseardhjen dhe t'ju falenderoj për praninë tuaj në këtë organizim, në nder të një aktiviteti historik, siç është 111 vjetori i Kongresit të Elbasanit. Si sot, 111 vite më parë, jemi mbledhur për të kujtuar një ngjarje të rëndësishme në historinë tonë, Kongresin e Elbasanit, i cili, edhe pse u mbajt në Elbasan, i përkiste të gjithë shqiptarëve dhe të gjithë shqiptarisë. Kjo ngjarje historike me rëndësi kombëtare zhvilloi punimet e saj në 2 deri në 9 shtator të vitit 1909, në një godinë historike, në zemrën e qytetit në lagjën Kala. Elbasani e deshi dhe e mirëpriti këtë kongres, ashtu siç deshi dhe mbajti fort arsimin shqip edhe atëherë kur mësuesit tan me mjete rrethanore primitive e mësonin fshehurës e gjuhën shqipe. Si e si ta mbanin atë gjallë e ta trashëgonin brez pas brezi këtu ku ne e kemi sot. Bijem shumë i nderuar që të mbaj një fjalë për shëndetse në një ceremoni kaq solemne që lartëson vlerat e kryeqytetit të arsimit Shqipëri, sikurse është Elbasani, dhe nuk është rasi, nuk është asrisi, përkundrazi është identitet, ku shpesh sa herë që përmendet emri Elbasanit, përmendet dhe tokë fjalë që djepi arsimit. E ky tokë fjalë është rrjedh nga një traditë shumë e gjatë dhe shumë cilësore në arsim, që një qytet si Elbasani ka pasur të lehtë ta krijojë me kolos të mëdhenj si Kostadin Kristoforidhi apo Aleksandr Gjuvani, me mësues tjerë të shuar, me patriota detar që rrugën drejt arsimit shqip e kanë shtruar me sakrifica, me mundim, por edhe me besë shqiptare. Gjithçka kemi sot e kemi trashëgimi nga ata protagonistë që organizonin ngjarje që në vetvete janë ngjarje shumë madhore në historinë e kombit shqiptar, jehonat e cilëve nuk ka për të shuar në shekull. Elbasani, madje edhe çdo qytet shqiptar, i detyrohet moralisht shumë për arsimin shqip Kongresit të Elbasanit. Kjo ngjarje është një vulë histori që sot mbush plot 111 vjet. Në fakt 9 shtator është data e fundit e përfundimit të kongresit. Kongresi filloi në 2 shtator dhe që nisi të jepte frymë arsimit shqip kudo ku flitej dhe ku flitet shqip. E në çdo cep globit ku flitet shqip duhet kujtohet padyshim vlerat që mbart Kongresi i Elbasanit. E në fund fjalës time, në vigjilje të fillimit vitit të ri shkollor, pa dushim që ky është një vit shkollor që fillon në kushtet e një pandemie globale, gjej rastin të falenderoj kryetarin e bashkisë që në bashkëpunim me drejtorinë arsimore, por edhe me të gjitha shërbimet e tjera, ato të kujdesit shëndetësor, parsor dhe të gjitha shërbimet e tjera janë non-stop në verifikim të gjendjes të gjitha shkollave, pa dushim respekt madhor për të gjithë mësuesit dhe stafet mësimore, sepse ata janë padyshim të pazëvendësueshëm në detyrën që kanë, dhe lejoni që në emër edhe vetë si prind, sepse edhe unë djalin dhe vajzën i kam qoftë në shkollë dhe qoftë në kopësht, t'ju shpreh gjithë mirënjohjen të gjithë mësuesve dhe t'i uroj një vit shkollor të mbar me shumë suksese dhe me këmbë të mbarë ditën e parë të shkollës kudo në gjithë atdheun tonë. Shumë faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, në fakt më fort për Kongresin e Elbasanit, nuk do mjaftonte një kohë solemne si e sot, ne bëjmë mirë dje kujtojmë, madje edhe i konferencën sonë. Megjithatë, unë do të përfitoj të kuptimin tim të ndalen në tre momente. Momenti i parë, rrethanat historike me cilët të mdo këtë kongres. Momentin dytë, shumë i rëndësishëm për mu, ku që në arsyet që ne i kemi vënë tagrin kongres në parkomtar, dhe momentin tretës,
Johona ose Mërsaksa rajon, rëndësia që ka ky për Elbasanin veçanti, pse jo, dhe për gjithë shqiptarët në tërësi. Si që tha, Kongresi Elbasanit filloi punimet në 2 shtator dhe pikërisht si sot e 11 më parë mbylli punimet, nënshkroi 15 vendimet e famshme. Ky kongres u mbajt në një situatë tillë kur politika gjon turke e shqetësuar nga kongresi i manastirit që u mbajt i vit më parë, dhe vendimi i tij për të shkruar Shqipja me shkronjë me gërma latine, mbështeti, atje ka të dhënë edhe inicioi kongresin e Dibërs për të mohuar kongresin e manastirit. Madje, mos gaboj një javë pasi u mbajt kongresi i Dibërs, Ministria e Arsimit asaj kohe gjon turke nxori një vendim ku në shkollat shqiptare të përdori alfabeti arab. Në këto kushte, u mbajt kongresi i Elbasanit. Kongresi i Elbasanit mori për masa mbar kombëtare për mendimin tim për dy arsye, të më dha. Së pari, se në të morën pjesë përfaqësues nga pothuaj tërë trevat shqiptare, personalitetet lëvizjes kombëtare në përgjithësi dhe asaj arsimore veçanti, të cilët erdhën përveç nga Elbasani, që ishte mikprisi, nga Tirana, Korça, Berati, Durrësi, Gjirokastra, Përmeti, Pogradeci, Dibra, Shkupi, Manastiri, Ohri, Struga, siç u tha, Filati dhe deri nga klubi i Selanik dhe Janina. Nëse Shkodra, me gjithë se nuk soli delegat për arsye teknike dhe terrorit gjon turk, doli me integrat hapur dhe tha, që në emër gjithë shkollave Shqipe të veriu të Shqipëris, do të mbështesim çdo vendim që do të marrë ky kongres në të mirë të arsimit Shqip dhe lëvizjes kombëtare. Të 35 delegatët u përzgjodhën nga 28 klube dhe shoqëri patriotike në mbar vendin, nga veriu në jug. Një delegat mund të përfaqësonte nga një deri në disa klube, siç është rasti i Mitat Frashërit, përfaqësonte 60 klubesh. Një delegat gjithashtu mund të përfaqësonte nga një deri në disa klube. Ose një klub i një zone mund të caktonte delegat një përfaqësues nga një zonë tjetër. Përmendim këtu Elbasanasin Ahmet Dakli, të zgjedhur nga Struga, Elbasanasin Kemal Karosmani, zgjedhur nga Berati, Sërman Bloshmin, të zgjedhur nga Starova e Pogradecit.